Ceremonia e diplomimit të Universitetit të New Yorkut në Tiranë me të ftuarin deri ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, shkëlqesinë e tij, Zotin Arvizu. Ceremonia e diplomimit është koha kur universiteti feston arritjet e të diplomuarve të tij. Në të njëjtën kohë, kjo ceremoni shënon fundin e një kapitulli dhe fillimin e një tjetri. Ky është një moment i veçantë për të gjithë ata që kanë mbështetur dhe inkurajuar të diplomuarit tan gjatë kohës së studimeve këtu në Universitetin e New Yorkut në Tiranë. Për ne, kjo është koha kur studentët me të cilët kemi punuar shumë vite me radhë, kalojnë në një fazë tjetër të karrierave të tyre. Aftësitë që ata kanë zhvilluar në universitetin tonë, njohuritë dhe dijet që kanë fituar, i ka bërë ata të zotë për të ardhmen. Dhe megjithëse ne u themi lam të mirë në këtë ceremoni, i urojmë shumë suksese me karrierën që kanë zgjedhur dhe presim me padurim të ruajmë marrëdhënien e ngrohtë dhe të afërt me ta në gjithë vitet që do të vinë. I ftuari kryesor i ceremonisë mbajtur më 11 korrik 2014 në Hotel Sheraton ishte shkëlqësia e tij, Zoti Alexander Arvizu, ambasador i jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Republikën e Shqipërisë, i cili vuri në dukje se: I want to commend you for selecting University of New York Tirana. This university, this degree which you have earned is symbolic of excellence and commitment to improving this country, to improving you as individuals. Fokusi mbeti tek studentët dhe arritjet e tyre. Këtë vit u bë edhe diplomimi i parë i studentëve të ligjit, të diplomuar pas 5 vite studimi, të cilët do të marrin diplomat të dyfishta nga Universiteti i Greenwich, Londër, Britani të Madhe dhe nga Universiteti i New Yorkut në Tiranë. Ceremonia përfshinte një numër çmimesh dhe nderimesh për student dhe mësimdhënës. Diplomat nga State University of New York, Empire State College, u shpërndan nga zonja Evelyn Wells, drejtoreshe programit akademik Prag dhe koordinatore rajonale evropiane e Empire State College të Universitetit Shtetëror të New Yorkut, SBA. Ajo uroi: And we congratulate you for your perseverance that this has brought you to this place and to this time. You have done us all very, very, very proud. Go out now and change the world. Congratulations to all the graduates of 2014. Presidenti i Universitetit New Yorkut Tiranë, Zoti Elias Futsis, në fjalën e tij përmbyllëse, theksoi bashkëpunimin e suksesshëm me partnerët tan kryesor akademik, State University of New York, Empire State College në SBA, Universitetin Greenwich, Londër, Institut Universitaire Kurt Bosch, Zvicër. Zoti Futsis, gjatë fjalimit të tij të ngrohtë, tha për të diplomuarit: The degree you receive today will be your passport to success. Your enthusiasm, your work and innovative ideas will be the cornerstone of your success. You must not forget that learning is like rowing against the current of a river. If you stop rowing, you find yourself carried backwards by the flow. Universiteti i New Yorkut në Tiranë është universiteti diploma autentike amerikane dhe evropiane. Mësimi dinamik, bursa aktive, vëmendja personale dhe zhvillimi i leadershipit janë komponentet kryesorë të përvojës tonë. Siç dihet tashmë, Universiteti i New Yorkut në Tiranë është pjesë e New York College Educational Group, i cili ka themeluar Universitetin e New Yorkut në Prag, Çeki, dhe New York College në Athinë dhe Selanik, Greqi.